Partia Socialiste bën publike 33 emra që u regjistruan në konkursin e hapur në përzgjedhjen e kandidaturës së avokatit të popullit. Afati regjistrimit të kandidaturave ka përfunduar mbrëmjen e së martës dhe tashmë 33 emra që janë kandidatë të mundshëm për postin e avokatit të popullit do t'i nënshtrohen fazës selektive. Në listën e emrave që Partia Socialiste ka zbardhur në faqin e internetit të hapur enkas për këtë kandidim, bie në synën kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Dëshira Subashi, Ermir Dobjani, ish kreu i avokatit të popullit, përfaqësuesi i shoqatës ish të përndjekurve politik Besim Dërgjoni e të tjerë. Mes 33 emrave renditet edhe ish ambasadori i Shqipërisë në Holland në qeverisjen Nano, Qiriaku Qiriaku, si edhe të pedagogëve të drejtësisë Ksenofon Krisafi, Sokol Hazizaj apo Eni Çobani. Në listën e kandidatëve evidentohen shumë emra të cilët nuk janë pjesë në strukturat drejtuese të opozitës. Nga ana saj, Partia Socialiste me anë të një njoftimi bën me dije se renditja e kandidaturave për dëgjesën publike do të bëhet me short dhe shorti do të hidhet në pranitë të gjithë të përzgjedhurve para ditën e së hënës. Për këtë fazë të procesit përzgjedhjes së kandidaturës së avokatit të popullit, Selia Roz bën me dije se do të jetë e hapur për median. Më herët, Partia Socialiste ngriti një komision ad hoc të përbërë nga deputetët Englantina Gjermeni, Besnik Bare, Astrid Beci dhe antarët e Asamblesë Kombëtare Mimoza Afizi e Gëzim Tushi për thirrjen, shqyrtimin e seleksionimin e kandidaturave për avokatin e popullit. Këtyre 5 antarëve ju shtuan edhe 2 të ftuar si antar nga shoqëria civile, konstitucionalisti Luan Omari dhe juristi Vangel Kosta. Më herët, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar deklaroi se Partia Socialiste nuk është e interesuar për një kandidat nga radhët e saj, duke i lënë kështu rrugë të lirë çdo shtetasi që përmbush kriteret profesionale për këtë post. Sipas Selis Roz, avokati i popullit mund të jetë çdo shtetas shqiptar, me arsim të lartë, me njohuri dhe veprimtari të njohura në fushën e të drejtave të njeriu dhe të ligjit, i shquar për aftësi profesionale dhe figurë të pastër etiko-morale. Muaj më parë, mazhoranca i kishte kërkuar opozitës të vendoste për postin e kandidatit për avokatin e popullit, ndërsa socialistët nga ana tyre vendosën ta kthejnë këtë në një nism të veçantë, duke ngritur një komision ad hoc vetëm në përzgjedhjen e kandidaturave për këtë post.